Të nderuar televizionistë, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Express për ditën e sotme. Do të flasim sot për pushtetin vendor dhe kryefjala natyrisht janë pagat, rritja e tyre e premtuar nga qeveria, por edhe të tjera probleme që ata kanë si dhe koordinimi më i mirë me qeverinë qendrore. Me mua në studio është bashkuar një nga ekspertët më të mirë, njohësit më të mirë të pushtetit vendor, është drejtori ekzekutiv i Institutit për Bashkitë, zoti Agron Haxhimali. Përshëndetje, mirëserdhe. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që pranuat ftesën, po është një lajm i mirë rritja e rrogave, pavarësisht se si do të bëhet dhe shkallëzimi i tyre, po është një se kishte rroga të dëgjosh edhe më pak se paga minimale apo në bashkitë e vendit. Lajm shumë i mirë, e kam përshëndetur me një herë sa po kam dëgjuar deklaratën dhe kam parë vendimin e Këshillit të Ministrave, ishte një kërkesë ka hershme në fakt, por dy gjëra rritja shumë e mirë, shumë e pranueshme, do rrisi konkurrencën e punojse për të punuar në bashki, studente që marrojnë në për universiteteve të ndryshme, do jeti mundësi e mirë të rikthehen pranë bashkive tyre dhe kjo është dhe thelbi gjës që duhet të ndodhin, në fakt, edhe pse duhet ketë një rol shumë të rëndësishëm të bashkive për t'i motivuar si burime njërzore. Por ajo që është më rëndësishme në këtë aspekt, është ndryshimi i klasifikimit të bashkive për çështjen e pagave, sepse ne kishim 5 kategori të bashkive, kaluam në 3, tash kemi një fasho vetëm me 2, çfarë do përjashtuar bashkive. Për ta kuptuar më mirë, çfarë do thotë kjo? Çfarë do thotë kjo? Që specialisti që punon në pustec, edhe specialisti që punon në Durrës, po marr një bashki shumë të vogël, bashkinë Durrës, pra e përjashtojmë Tiranën, një bashki shumë e madhe. Në nivel specialistit do të marrin të njëjtin rrogë. Ky përbën lajm. Pastaj pjesa tjetër janë sipas kategorive dhe klasifikimeve të pagës apo dhe numrit, se sa specialist për një sektor caktuar duhet Durrësit dhe sa i duhet pustecit. Po pavarësisht numrit, për të njëjtin nivel do të marrin të njëjtën rrogë. Dhe kjo tash është një motivacion shumë i mirë, nuk ka absolutisht asnjë diskutim. Në qoftë se ti mendon veten që i përket ti grupi, këti klasifikimi, je në pustec e merr rrogën njësoj si ai specialisti që është në Durrës. Pavarësisht se ngarkesa e punës absolutisht nuk është e njëjtë. Tashti, edhe kjo është një debat në fakt, se ky i Durrësit e ngrekte shqetësim. Po specialist urbanistik në Durrës me specialist urbanistik në pustec? Po, se ti jemi krejt sinqert në fakt, pavarësisht se ne unë e mbështes dhe kam mbështet, i duhet të kishte sepse është më tepër për ta motivuar, por në qoftë se i referohemi faktit në një vend që ka standarde për produktivitetin dhe ngarkesën në punë, ky i Durrësit ka drejt të shqetësohet, jo për egon personale, por në qoftë se ne do të vendosim standarde të kësaj që ju thoni që planifikimi dhe zhvillimi urban i Durrësit ka një standard tjetër, një qasje tjetër, një volum tjetër, një ngarkesë tjetër, në krahasim me pustecin apo me Hasin, apo sta personalizojmë shumë që nuk ka asnjë bashki të volum të tillë. Por megjithatë, duhet ta përshëndesim është rast shumë i mirë sepse në këtë demografi, në këtë lëvizje të burimeve njerëzore, kryesisht moshave të reja, ndërhyrja për rritjen e pagave duhet përshëndetur edhe duhet menaxhuar tashmë mirë nga kryetarët e bashkive. Do ketë për të ardhur të menaxhimin, po do ketë një lloj reflektimi në kthim njerëzish, në kthim burimesh njerëzore, mendoni se vërtet do të shërbej, se qëllimi vetvete është kanë përshtypjen që të kthehen njerëzit të punojnë në zonat e tyre, se ka zona që janë shpopulluar. Po, unë mendoj që prandaj thashë qeveria e bëri hapin e vetë për hir të vërtetës në këtë drejtim dhe qeveria do t'i kontribuoj këtij sistemi të pagave dhe këtyre ndryshimeve me rritjen e pagës minimale. Pjesën tjetër do ta kontribuoj drejt pagës maksimale bashkitë nga të ardhurat e tyre. Qëllimi është ky. Unë mendoj që do të ketë reflektime, sepse për hir të vërtetë duhet pranojmë një gjë që një student që mbaron në universitetin, bachelorin apo edhe masterin këtu, të punoj në një nga këto bashkit me një pak që është 900 euro, kjo nuk duhet në nëmbletësuar. Ky është parimi. Tani ne jetojmë në Shqipëri, mirë është kemi ka 15.000 euro rrogën në muaj, por me këto 900 euro, unë mendoj që është e pranueshme. Pyetja shtrohet, a jemi në gjendje që me këto 900 euro ai mund të përballoj gjitha gjërat apo ka nevojë për lehtësira të tjera? Për bonus e tjera duhet i kam dorë kryetari bashkisë me kushtet që i kryon në punë, facilitetit, infrastrukturat, teknologjin, fleksibilitetin në orarin e punës. Pra janë kryetarët apo janë këshillat bashkiake që dhe miratojnë këto? Se mos i forcojmë, ndoshta pak më shumë se duhet nëse ja lëmë gjitha kompetencat, përsa i përket çështjes aspektit financiar, të kenë gjitha në duhet. Shumë pyetje mirë në fakt. Por jetë vërtet janë
i kemi mbi vlerësuar dhe mbi vlerësuar dhe ligji kryetarët, në fakt kanë peshën më të madhe, edhe pse legislacioni jep që përfaqësues të institucionit jep Këshillin Bashkiak me që ka më shumë zëra dhe pluralizëm sesa kryetari. Po ato janë, unë nuk i shikoj të ndarë. Të barabartë duhet jenë fakt se të zgjedhur nga populli janë të dy palët. Të zgjedhur janë, po një merret me politika, tjetri merret me ekzekutimin. Po leti ndër, për mua nuk ka rëndësi e heq kryetarin apo Këshillin Bashkiak, po i bëj bash, po them bashkia. Tashti është momenti më i artë për të gjatë këtyre viteve, sepse vendimi ka filluar në shtator. Unë po i them që le të kenë kohën e vetë gjatë këtyre 2-3 muaj të ajustojnë të gjithë sistemin e tyre dhe këshilla që unë adresoj për to është duke filluar nga 1 janari të gjithë punojësit, 37.000 punojës që ka trajë administratës lokale, duhet i kenë morë përfitimet për pagën minimale nga qeveria dhe për pagën maksimale që keni ju. Gjeni të gjitha format që atë burimet njerëzore që janë të shpëndarë në qendrat e mëdha, kryesisht në Tiranë, të paktën të u krijohet hapësira të kthehen për punu 2 apo 3 apo 4 vite në bashkitë e tyre. Por apeli është dhe për studentët, kontriboni edhe për bashkitë tuaj. Ktheuni aty ku keni lindur, kontriboni për vendin dhe për bashkinë tuaj. Tani qeveria thot se po e ndihmon dukshëm në uljen e borxhit sistemin e bashkive në vend. Ndikon kjo ulje edhe tek pagesa, pra duke ulur borxhin ta ndoshta do kenë më shumë fonde që të paguajnë më mirë punojësit? Në vitit 2015, kur bëri konfigurimi, bashkitë kishin rreth 12.2, 12.1 miliard lek. Aktualisht, në fund të vitit 2023, kishin diku te 5 miliard lek. Kush i shlyu këto borxhe? Këto borxhe, për hir të vërtetës, 3.5 miliard lek i ka injektuar qeveria qendrore. Shumë mirë ka bërë. Pjesën tjetër bashkia. A jemi aty ku duhet me nivelin e borxhit? Sigurisht nuk jemi aty ku duhet, por tashmë nuk kemi në këmban alarmi për borxhet që kanë bashkitë, me preshtin të dy bashkive që është Kavaja dhe Vora, që kanë pak të lartë, janë në vështirësi, por nuk janë në pamundësi financiare. Nuk flasim më për falimente. Jo, nuk flasim më për falimentim. Çështja që ju drejtoni me drejt është kur ke borxhe, do rrisësh dhe pagat për këtë numër tjetër punojësish, a jem gjendje ta menaxhosh, kesh të ardhurat tuaja. Kjo pyetja 1 miliard dollarë që kryetarët e bashkisë janë aty për t'i dalë zot kësaj pune. Kjo është e gjitha, s'ka më tash, nuk kanë kërkuar rritje page, kërkuan ndryshime të akteve ligjore, ja ku bër kjo punë. Tash ne mund të shkojmë edhe më tepër, mund të themi që ti mbuloi qeveria 100% edhe pagën maksimale, edhe unë nuk do ta refuzoja, por për hir të vërtetë, ku kemi të bëjmë me dy pushtete, secili duhet marrë rolin dhe përgjegjësinë vet. Ndaj të sistemet demokratike kemi një shoqëri apo me po institucionet janë me shumë nivele që secili të morë edhe përgjegjësitë edhe benefitet e veta. Dhe në këtë rast bashkitë duhet të jenë më elastike për hir të së vërtetës. Ndalemi tek një çështje që është ajo e emergjencave civile nëpër bashki që duket se sa herë ka zjarre, sa herë ka përmbytje, si ajo e Vlorës tregon paaftësi. Tani nuk e di, a ka paaftësi bashkia? Është nuk doli bashkia, nuk i mbajti kanale të hapur në Vlorë. Çfarë apo s'ka kapacitete? Se shiko, janë të gjitha. Për sa kohë emergjencë, se shira është shumë e qartë dhe këtu ndryhën dhe shteti se emergjencat civile janë nën Ministrinë e Mbrojtjes. Në fakt janë 100% përgjegjësi e bashkisë. Okay. Në fakt janë 100% përgjegjësi e bashkisë. Dhe unë kam qenë nga ato që kam lobuar që tu transferohesh 100% kompetencë bashkive. Por çfarë kemi sot në fakt? Dash me keqardhje them që 61 bashkitë të Shqipërisë kryesisht të vogla dhe të mesme, por tashin nga rezultoj që edhe Vlora, një bashki shumë e madhe, të ishte në atë gjendje pa përgatitur edhe pse sasia e reshjeve ishte e tillë, por nuk ishin reshje që bini herë në 100 vjet, nuk ishin as reshje biblike, këto janë reshje shiu që tashmë me ndryshimet klimatike ne i kemi parë vitet e fundit dhe do mësohemi me këto. Në këtë drejtim, mbrojtja sociale, mbrojtja civile, nuk ka një progres të limituar në fakt përsa i përket edhe mënyrës se si janë organizuar, nuk e kam fjalën vetëm për stacionet e zjarë fikseve. Aty ka një standarda, aty mund të funksionojnë. Por sistemi është për te kësaj mbrojtja civile. Dhe e gjithë gjëja për mendimin tim,
çalon edhe tek ato që kryeministri me drejt i përmendi, fakti kryeministri është një konstatues i mirë në fakt, por duhet na japi zgjidhje të tjera që por se gjitha, më fal, gjitha zgjidhjet nga kryeministri nuk duhet, pra nuk duhet. Jo, po çështje menaxhimi, çështje kapaciteti, këtu është çështje, pra shiko, këtu është çështje menaxhimi, është do vija, këtu është çështje menaxhimi dhe çështje kapacitetesh. Progresi ka qenë limituar në këtë për të gjitha bashkisë, sepse nuk po i referohemi tashi me godit Vlorën. Po ne po kemi edhe të marr një kundërshëmbull. Shkodra nuk përmbytet më, Lezhë nuk përmbytet më. Shikot, këtu kemi qenë në Shkodër bëjë nami, në Lezhë bëjë nami, pra ka patur reagime ndaj. Shiko, metodologia, tipologia, reagimi bashkive, masat e bashkive janë nga më të ndryshme. Por projektet së vërtetës, rasti Vlorës tregoj se sa imunitet të ullët ka vetë struktura organizimit e qeverisjes vendore dhe sistemet e mbrojtjes civile. Por këtu problemi duhet par edhe të angazhimi burimve njerëzore, por unë them që në këtë rast ka qenë një çështje mungesës së larkpamësisë e politikave lokale, këshillit dhe kryetarit. Mese do ta lidh këtë. Në Vlorë është bërë një investim i mrekullueshëm nga rilindja urbane. Janë hedhur miliona e miliona euro në shkallë kombëtare, ka qenë 2.2 miliardë euro, shumë e bukur, e lustruar, me parqe, me gjithë shka që të shepë si Shëtitori Abuzdeti. Shumë e bukur. Por, ama, cili ishte defekti i kësaj pune që investon në si përfaqe në gjëra që janë shumë të dukshme, por e ke bërë gabimin se si e tregu larg pamës, të thuash këtë fluks, këtë bukuri, këtë asfalt, këtë beton që kemi sot këtu, këtë ndërtesa që kemi. A i kemi në përshtatshmëri me infrastrukturën në përcorë. Pse, ka dështuar në të mënyrë, apo ka dështuar mirëmbajtja e saj? Prit, edhe kjo ka dështuar, por edhe mirëmbajtja. Kemi një sistem të kanalizimit të mirëmbajtja së ujrave të natyre, ujrave të barda shumë të dopta. Kemi një sistem të kanalizimeve të gjitha parsore, dysore, terciale, apo sistemet e depozitave që mbledhin ujë në të zonat të tila, apo tamponet e trotuareve, që mos theci uj, nuk mirëmbahen ashtu si duhet. Pra, për ta përmbledhur, larkpamësia, kur shikojmë që qytetet shqiptare, kryesisht qytetet e mëdha, kanë një dinamik të zhvillimit urban, por kjo dinamik nuk i përgjigjet me shpejtësi zhvillimit dhe infrastrukturës së dur qoftë nën toksore, se aty është defekti më i madh, edhe mbi toksore. Këto bashkiakët duhet i ken parasysh. Po mirë, kështu ne trashëgojmë sistemin nën toksor ja 70 apo 80% nga ai që kemi pas para viteve 90. Po ama sot jemi në dimension tjetër të urbanizimit. Qytetet pavarësisht largimit njerëzve në zonat rurale, por popullësia në këto qytetet bregdetare, qytetet e mëdha është duke u rritur. Kështu si thoni ju, i bie që ky projekti pilot që do të bëjë qeveria, që t'u japë menaxhojnë edhe arsimin parashkollor të disa bashkive, edhe shëndetësinë të disa bashkive, ata s'po menaxhojnë dot emergjencat. A e bukur fare, shumë bukur, një pyetje e mrekullueshme në fakt. Çfarë e zgjidh këtë çështje? Është po diskutohet me dhe strategjia që ka bërë qeveria shqiptare, strategjia kombëtare ndërsektoriale për decentralizimi, ka përmend atë që ne ekspertët e fushës e quajmë decentralizim asimetrik në fakt. Çfarë do thotë kjo që duhet i shikojmë gjërat në një qasje tjetër. Jo të gjithë bashkitë kanë të njëjtat kompetenca sepse nuk kanë të njëjtat aftësi, të kenë të njëjtat funksione se s'kanë të njëjtat mjete financiare, të kenë një fluks prej 42% 42 funksione dhe përgjithësi pasi zhvillimi ekonomik që ato kanë nuk është në korelacion në lidhje me këto funksione. Unë jam dakord me ju që pusteci nuk mund ta menaxhojnë gjë të tillë, qoftë me që morën pustecin fillim apo hasi. Po shumë pusteca, pra se të kalojmë tek hasi, tek tropoja tash. Po kush do t'i vinë ndihmë pustecit atje ku është? Se është dhe kjo tjetra. E kanë zgjidhur vendet e tjera këtë punë shumë mirë, mund zgjidhet edhe këtu nëse shkojmë drejt këtij komponentit që thash edhe qeveria ka theksuar në strategjinë. Qeveria thekson sepse e sheh që nuk funksionon këtu. Po nuk është gjë e keqe në fakt. Po dinamika është pushteti vendor. Në qoftë se ka gjëra që nuk shkojnë, duhet të ndryshojmë pa tjetër. Çdo lloj gjëje duhet ndryshojmë. Ne kur shikojmë që nuk shkon, për shemb për arsimin, tash unë si një familje arsimtare, që jam më vjen keq edhe kam kundërshtuar gjithmonë që me arsimin parashkollor të merren gjithë bashkitë. Arsimin parashkollor për mund ta bëj Bashkia Tiranë.
Po jo gjithë bashki tashit merren me arsimin, të merresh me kurrikulat parashkollore, këto gjëra, tashit tulla laç mund bëj kushdo mora, ama kupto. Po arsimi është unik, duhet ashtu e thotë kushtetuta dhe ligji, a duhet të ketë institucione të dekoncentruara që mund ta bëjnë këtë dhe i kemi pas dikur, thash edhe un mund të bi çik ndesh me ato që kam kërkuar decentralizim, decentralizim, por fakti që nuk po shkojmë në këto rezultate, duhet ta rikonfigurojmë. Edhe kjo çështje e mbrojtjes civile në fakt. Fakti që nuk po ecin mirë gjërat, mund të kemi një qasje të tjetër, mund të kemi edhe një rajonalizim që mund të jetë sërish në nivel rajoni, mund të kemi më të përqendruara. Për shembull, rasti i ujësjellësave që shkoi drejt rajonalizimit, krijimit nga 57, 58 SHA ka kaluar në 15. Qasja është e mirë, kështu i kanë vendet e zhvilluar. Ama në qoftë ne nuk e vëmë, nuk e përshtasim me kontekstin lokal dhe ne i përdorim këto institucione jo për të menaxhuar shërbimin, por për të menaxhuar interesat dhe burimin njerëzor, këtu nuk e ka fajin metodologjia. Edhe shërbimet mbrojtja civile mund të shkojë. Por në këtë aspekt edhe mbrojtja sociale, se kryeministri në një takim që pat me kryetaret po, ishte kritik në këtë aspekt. Edhe ato se kanë shpërndarë si duhet apo në kone duhur? Shiko, këtu në fakt apo s'kan dhënë atyre njerëzve që u takon atë që u takon. Tashi unë këtë nuk mund ta them në fakt, sepse tashi këtu bashki dominohen nga njëjti profil politik me kryeministrin dhe nuk më them se ai bën ndarje të tilla dikur ndodheshin. Çështja është që nëse qeveria jo, ai padyshim i ra atyre që po nuk kam asnjë lloj gjëje këtu. Pra ama nëse qeveria ka vendosur 5 lek edhe të thonë, hajde të aplikosh për këtë, edhe ti nuk shko me thënë drejtën kritikat që ndrojnë, por ajo që më letë është jenë mirë është nxirë listën, kjo është takimi edhe dialogu i hapur. Mi mirë. Pse nuk e ke sjell, ja ku i ke pas parat. Ai mund ta ketë, ai për publikun e thot të tillë, po brenda për brenda edhe mund ta ketë thënë, po çfarë nuk funksionon? Pse nuk shkojnë? Mungon kapaciteti? Shikon, në këtë rast vizioni për ta mbyllur, për post simbolikës që pat takimi i kryeministrit, elementët teknik që ndronin për hirtë të vërtetës, me notat kritike, nuk kam qëtem, unë nuk du të bi dakord me kryeministrin, po jam e detyruar ta pranoj që ndrojnë gjërat. Cili është thelbi i gjës? Edhe mund të jenë burokraci dhe aftësi. Po ku burokraci në hasë për ndimën sociale? Po, ka sa të dush mëse... Apo në kukës? Kudo, e këto burokraci, ose pa aftësit e tyre, kur shiko që ka një thirin nga qeveria, ka ministria, pse pret të ashtë se kanë dhe i kulturët keqe i mësu që ta ka pysjer deputetin, pysjer prefektin, pysjer kryetarin e math të qendrës, tashti bashki duhet kuptojnë vetëm këtë gjë dhe unë kam bërë gjithmonë thirrje. Ato janë një organizata që ka përcaktuar kushtetuta, janë të lira, të pavarur. Shiko thirrjen, je i selektuar për këtë thirrje. Mos është gabim. Bëj projektin, ço, menaxhimi me thirrje. Mos është edhe kjo në fakt. Ne kemi diskutuar dhe herë të tjera. Edhe kjo nuk le në shihe shumë të mirë. Por fakti që disa marin, disa nuk marin. Tregon që funksionon ka për të. Në qoftë se do t'i thuash një skandinavi, një suedezi apo danezi që ka qeveria thirrje dhe thotë të ftoj ty, të më ftoj mu, thotë kryetari bashkisë, jo, thotë për funksionet, përgjegjësitë që un kam, nuk duhet të aplikoj ke qeveria për të marrë fonde. Tek qeveria për të marrë fonde aplikohet për gjëra që dalin për te kufiri dhe juridikcionit të një bashkie kryesisht. Dhe ky është ai parimi. Aty te skandinavët ne jemi shumë larg, po jemi shumë te skocezët. Por, dakord, thash pra që ka dy gjëra. Njëherë, bashkit vetë duhet t'jenë të orientuar. Ka thirrje apliko, mos e zgjat. Pse po pret? Kjo është mënyra pra. Po, kjo është mënyra. Ti tashti, a e shiko që ke probleme sociale, të duhen shtëpia, banimi të pastrehet, thirrjen e ke, çfarë pret ti tashti? Ti duhet t'i kesh projektet në sulmtarmë të gatshëm në çdo lloj... Pa janë gjendit në projekte? Shiko, ato vetë kanë thënë që gjithmonë kemi mungesë burimeve kryesisht për arkitekt, inxhinier, për IT dhe këtë e dimë se nuk është se po themi për problem kudo. Por jo problem kudo tashti. Por ama askush nuk i pengon asnjë bashki të gjejë burime njerëzore ku të dojë. Mund të jetë aftë, mund të marrë edhe në se përsa kohë bashkia më e suksesshme me Bashkimin Evropian këtu për projekte është Bashkia Përmetit. Tu bie çdo gjë. Po, në qoftë se bëjmë dhe këtë krasim, në fakt ajo një bashkie është vogël dhe ka shumë akses në projekte ndërkohëfitare, do të thotë që ajo ka krijuar një bazament dhe një
një stil dhe metodologi pune për të bërë shumë aktive me partnerët ndërkombëtar. Ajo i model shumë i mirë në fakt dhe këtë duhet ta bëjnë dhe bashkitë tjera. Për ta përmbyllur, çështja e burimeve njerëzore në bashki është delikate, është kudo është delikate, por për sa kohë bashkitë janë të pavarur, kanë mjete financiare, pagat janë rritur, ajo që unë rekomendoj atyre mos të shkojnë drejt shtimit të numrit punojzve, sepse sa më shumë të shtosh, aq më shumë do shpërndash, do rish në një nivel page dhe s'do jesh në gjendje performosh dhe do ju marrësh produktivitetin e dur, të bëhen racional të prodhojnë shumë më mirë standardet të burimeve njerëzore që produktiviteti dhe shërbimin qytetarve të jetë sa më i prekshëm. Kemi këtë lloj krize të burimeve njerëzore, por nuk jemi pa burime njerëzore. Në qoftë se motivohen mirë, unë më merr mendja që ekzistojnë të gjitha shanset dhe mundësitë që bashkin Kukës, Tropoj, apo Pustecin, apo Përmetin dhe Kulturën, mund të ndërtoj kryetari atje një trup me specialistë të mirë në mënyrë të pa diskutushme që ekzisto kjo mundësi. Tani, 10 vjetë pas reformës teritoriale, ka nevoj për, nuk po them ndryshime, po modifikimet vogla, apo do i qëndrojmë kësaj? Si në këndvështrimin tuaj? Si, në këndvështrimin tim, pushteti vendor, reformat në Shqipëri, dinamika që ka Shqipëria në fakt me uljet e ngritjet e veta, gjithë sistemi, ka nevoj të reformohet her pas here dhe këtu nuk duhet kemi frik nga ndryshimet në asnjë aspekt. 10 vjet, dikush thotë është shumë, dikush thotë është pak. Por ne kemi një tregus shumë të fuqishëm që mua e kam thënë dhe po e them dhe për teleshikuesit tuaj më çoq në ato që duhet ta rishikojmë reformën pavarësisht kahut dhe do ta them. Ne kemi censusin. Censusi na nxorri 2.4 milion. Nga 61 bashkitë e Shqipërisë, vetëm Tirana ka arritur numrin e popullsisë. Durrësi bashkia Durrës po e dyta më e madhe, ajo ka një balans. 59 bashkitë tjera janë të gjitha me një ulje të numrit të një të kurrje. Kjo mua më thotë që kemi këtë dimension të ri. Ky çfarë na trego për politikë bërjen qendrore? Duhet të rishikoj mënyrën e organizimit të funksionimit jo vetëm të bashkive, por të tërë mënyrën se si është ndërtuar kjo arkitektura jonë. Të hartës jon. Teritoriale? Qiko, apo... Unë mendoj tashmë që me këtë hartë që jemi, nuk jemi aty ku duhet, unë nuk kam qenë i kënaqur, edhe pse unë vetë i përkas asaj që duhet kemi po, ta bëjmë konkrete, të bëjmë qytetet. Çfarë bëjmë? Bashkojmë pukën me fusharzin? Ja, po, po, ta bëjmë. Ja, pa, në këtë stil? Unë vetë, nëse unë do jemë kryeministri i Shqipërisë, si e shikoj unë Shqipërinë, që është goxha rurale për njerëz vërtetës, dhe në popullsi, edhe pse kanë ndryshuar dinamika kohët e fundit, demografia ka një qasje tendencioze drejt zonave urbane, dhe kjo ndodh kudo, por edhe po ti shikosh zhvillimin ekonomik, sa është produktiviteti në GDP i prodhimeve bujqësore që mban gati 23-25%, do të thotë ka nevojë ajo ekonomi për një qeverisje ndryshe atje. Dhe unë vetë mendoj që këto bashki, pra e kam thonë dhe herë, ti mbajmë këto qendra urbane, po mund të krijoj aty ku është e domosdoshme, e mundëshme dhe logjikshme në bashkëpunim me qytetarët, disa nyje ekonomike, administrative, politike në zona rurale që të kujdesen për ato, për zonat rurale, se ka një tipologji të ndryshme fshatit me qytetit. E mbyllim këtë kapitull, duket që pra kjo është njëra opsion. Opsioni tjetër, unë kam punu 6 muaj në parlament si ekspert. Çfarë kam propozuar? Kam propozuar një ndarje tjetër dhe unë e mbroj tashmë atë që Shqipëria, duke parë se tashmë janë rreth 15 bashki nga këto të reja, që kanë më pak se 10.000 banor, atëherë ne mbyllëm dikur komuna me 30-40. Tashmë, të vëmë të ngrem stekën e të bërit bashki, thoni. Po të ngrem stekën edhe unë të shkojmë tek ajo që quhet ndarja, shkojmë me deduksion, pra mund t'i kthehemi, unë vetë, nëse do t'a kisha ndorë, do ju kthehesha dikur 36 rrethëve të
që ka pasur Shqipëria, me ato model qytetit fushardhi me pukën, kulcyra me përmetin, me maliaj, me tepelenën, himara me delvinën. To gjirokastra me libohovën? Po, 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 ato janë, mi fjalë, gjirokastra me libohovën. Shiko, Nolim, ka vetëm jo, a dini ju sot që 18 bashki që kemi sot nga 61, janë, kanë qenë rrethet dikuar. Pra unë mendoj që mund të shkojmë sërish në këtë aspekt, mund të kryojmë, pra edhe një përta për mbledhur se nuk është çështje numri, me unë po marë, shiko, adi i pyesun studentët e mi që japë lëndën e qeverisjes vendore, që nga kohë e zogut që mbani mende më për para, ndarja administrative në Shqipëri ka qenë komuna, bashki, qytete, rajone, prefektura kemi dhe sot, dhe këshillat e rrethëve. Cili është termi që i ka rezistuar kohës më shumë dhe në vitin 2010, normal, se unë ju ashtë pegoj, janë rrethet. Në ke pyet, edhe si koncept historik, kur jam nga ky rreth, jam nga ky... Dhe ne këtu do t'jemi dhe do t'a trajtojmë sërish të çështje. Unë falenderoj shumë mosët në studio. Falenderit juve. Ishte Agron Haxhimali, ishte Ekspres, dhe për ditën e sot, me ju takim nesër në të njëjtën orë. Bashkë mirë takofshim.